Qëqër, dhëtë bashkë këna vesh njëjt. Po njëjt jena vesh, po po. Eshte së mirë i. Ishtë zotë i me në stamë. Qëllë prëpujë, mësë shko nërva, njëve. Mësë shko nërva, mësë të e mirë. Ka ku shumë fete mirë. Njërës të mija, ju të. Po një krit like njërës, like të mytë më rasimin. Hajde, më të mytë. Hajde. Shumë e poshtë një, a? Ma di hova, bërlëk se bërlëk je, i disë sot dush, e keqë se keqë je. E të të lojtë për bëjnë anë me pojë, se dhe ta jena hi. Edhe te asë më shmëre e të shpia me lujta, apo në për trena me rukaqa? Pa, dalë, veç ku kjo tina. Veç ku kjo tina, që dhe... Një të ute, je, jena hi. Po, këtë përdi që ka shkote të dollë. Po, përdi shku më rrugë, me ishë flokë, më rrugëlluë, më i disë pak që shumë bolë si gjithën. Po, të ndrejtë që sot dusha, peti keqje. E qa me bota, shë keqje i mirë, që këtë qëmë? Shpesat, njërës, prejtë të mytë më rrasimë njërës. Po, së dhe bolë, më rrugë, më i disë, ashtë të erbetë e mashtë të Historia jote të tonë kohën veç me këqyrë me nëzën dikon. Lore, si më halo, njërë si edhe. Se pun ka në rogoqat. O, më së bo marak, se qëta që i foli, kur më së tëtë pëjtyni, tëtë që pëja tyni që i sforin. Fim da, që zëmë, në zëmë. Të ndre të gojen. Nga, unë e po këm që pak me boj, gore pak me nga cëmu, më di bo nervat. Se e di që disë ma dëtë mirën. Jo, ma që s'ta dëtë mirën, kush që jetim e ta doshtë mirë, sa? Kush jetim, kush unë jetim? Ti që e po të vujtë. Kur njësë këmë ta punë zote, për porasimi të vujtë, po dom. Pala, shdo të ditë, shdo më bramë, mirë shdo të premë të në shtunë në tilen. Unë të shati të kajtë, të pira ki të kajtë, cikur qyqe. Ja, ndurë. Me ndrejt e ki për kjo ljupë. Po shpak që shumë i lëndume për me, e? Po me ndrejt e ki. Shlo, rasem? Morna, po së fërë që s'ki pikë, pëse për full? Pëse për full? Po së fërë që njësë për gjujë përë. Nuk përna me full. Jo, jo, kush ka pikë full, kush ka pikë s'full, hajde lujë. Hajde, hajde. A ki përë? O njerës, lujë ashtë me dinime, kush ka pikë full, më shërë një gojen. Po së fërë. Po sa po po çdo ditë dhe po skuqem me fund me drejtë ki ti shui disa bishë ti ku ti shtim me kesh të veçshëm mashallah sa bukuria ek mar perdo like mes bëri like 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 a mos zemra soi të tjera fjalë besoni me kujt po zemra E qka po foli unë me ty, qka po foli te apet, që je njeri vodallum, njeri vodallum je përdo. Se t'ashtë po gjujti, s'ki dhejt me foli, ku t'ki s'ki pik, më që t'vojnë unën. Bëni pik t'aj fërë. Unë s'ka fajnë që s'ki pik ti. Ajde një marë njerës dy lula, a i kena dy lula njerës. Alo, se ki busha, ma jo thonë hesh po bushet, këllim. A da e që vëca ju mi. Zemre soje din, zemre në kokje. Ta u shatë durën, të vëndërin nga zemra. Shumë vëllet. O, që një arzime, diko shamon në kuftë. Edhe 5 minuta më se leni me fulë, dënane ju. Pak e ka dënu zoti për dhe ju dënane. Hajde, komirë, të vëjë bubrejtë. Shumë më kesë që pëndonë, kohën e fundit. Shumë pëndit. Një fëndërin të tonë nga zemra. Qa me lume ty kësës abishet dhek ti? Më lodhe, gjithë një e ta fjallë rasëm. A mo më sërë të s'ki pikë, u tërë qatë du. Ej, po të rinë kam njëtë që ke buzë. E pëse ke vesh të gërën e? Po të unë e di shka pëshku, qa pëshku shtë? Lesh. Edhe lesh i rasimit është jamël, është diamant. Ko fena që luftoj për lesht rasimit, për shabobë. E mërë për bikë.
Kjo rasimi. Qa për shku? Njerë, me një në lojnë njerës 10 sekunda. Më sëfër, s'ki shumë s'me marë lojnë. Nuk i shumë s'ki njerëzit, o e shkrejt. Nuk do të kërkosh për pas rasimit. Ja ku pas zama. Që shmëllohë që Grismanin mu hesha dhe që i koshja mëne. Që të femnat që pëshurën për pjetër shumë kesh. Këtë një fremdes shumë. Pedra se nësaj shumë valoj, për në që tash e shëtë, pa morë dikush spot. Asni luj s'ki një mërë të morë. Asni këtë dhe më amë e këmën. Vesh me morë vesh i luj, bravo, vesh i luj mërë. Dë vinë sa t'i bëna, qa më dhe më gjë? Bënit që të loj ka njerës, krejt bash, kush ko pik ma shumë gudzo me fuj, paloj e rasim. Apo tu tësh api një ndojta? Apo tu tësh? Mosë të tot? Së të një kriminel. E po të një kur i erën policia vish kur i ki. Kani ja këtë, tenki që që tësë një bluzë, dhe s'kani ja këtë. A me tenki. Ej, di shka ti dhëmë. Mshele! Rasë mshele, goje mos tani zonën! Tom, shë zemë pëtë, po shkoj po i disht në, po dalë diku për hodi, shka po pi, në shta dhe zote, dhe le qik me zemët modhe e merë rasimi. Ju kësi qik është vogla që zdina lo brek të vetë amin drue. Këto, me matu njëri të grune re, du dhe mor me rrit, me vesh, me desh, s'ka përso me rrit mivëne. Me të rritë që tangë. Me të njëri badihova fullë që të jenë njëri smutë në kry edhe nuk e kuptonë. Po që marë kërë po vitë njërës asë ko kërë. Kësë leje së ko. Hajë së ko ko. Ki kora se mos të anin e bon lejen. Vish ka daj dole. Pse po fullë po s'ki pikë? Pse? A pëshe që si e që e ma ligjen? Se ki kërkone që ti mëhesh si e dekt, e dekt. E dektje. Kej do mashtru se e kina tona që të këshyrin, se që ashtu i e mashtru se i e dhe vetë. Po që ata e ki qëtu. Kjo e boba. Gjëre, pëshem të dorë qytetë dhe të mujë. Në për autobusa, në për tramvoja, në për gartena, ku të dushë në të mujë të mujë. Qysh du vetë. Në rëhëj pak si qëna. Diçka konti jam nuk o mirë, se di që ako. Ma ju shalut kërë sëm konë fëllohë, bërë fëllohë dhe katë lullin a vinë. Edhe është katë rëne. Qeshe me që gjëna, është me bajtu për të omejt, për shabovën. E me është edhe tri lullë njërës, edhe tri lullë ajdi një bërë njërës, më sëllet e me fëllë. A i mushe? A ke mushe? A ti thëmë të njërës i morë me dimur pak?